Me kanë i bindun në caktim të Zotit. Me kanë i bindun në caktim të Zotit. Kërkush s'un lëviz në këtë botë pa caktue Allahu Xhelle Xhelaluhu. Ishim para luftës Kosovës, qatëherë në kohë të luftës, Na jemi mundua me i çue gjithkund ushtarëve, vëllezërive në vija të frontit, çka kemi mundësi me mledh pi popullit e me i pas kushtet ata. Edhe më ndali me një vend këtu, ai ushtari që ishte para se me hi në kazerme, i jani UÇK-s, më ndali dhe ku je tu shku? Thash te filani, te filan komandanti. E tash e kish me rregull ai me të nalë, normal, janë rregullat ushtarake. Thash ti a s'po tutesh që je që dua? E me një kallash, ku me dita e pat. Tri të vjetër. Thash ti a s'po tutesh që tu që je? Kurrë s'e harroj këta, ju kom tregue dikuj dikuj, kurrë s'e harroj. Tha, ja valla hoxhë, tha pa bo Zoti emër, tha s'un ma merr kush mu shpirtin. Mu bo zemra që kaq. Alhamdulillah. Bindje të Allahut plot. Tha, ja valla hoxhë, pa bo Zoti emër, askush s'un ma merr shpirtin. Kjo caktim, kështu duhet me kenë bindun.